Të cilët në eskatologjinë e tyre, pra në parashikimin e të ardhmes, mezi presin që të vijë Mesia ose Jezu Krishti ardhjen e dytë, dhe Mesia do të vijë vetëm kur të plotësohen disa kushte, kur të ndërtohet tempulli i tretë i Jeruzalemit, dhe tempulli i tretë do ndërtohet ke xhamia Al-Aqsa. Dhe këta kanë ndërmend të prishin xhaminë Al-Aqsa dhe të ndërtojnë tempullin e tretë Solomonit në Jeruzalem, dhe vetëm pastaj do vijë Mesia. Dhe të treja fetë, edhe çifutët, edhe muslimanët kanë eskatologjinë e tyre për këtë kohë. Kurani thotë më derë sa më shumë gjak me ardhë Dexhalli. Që të mos zgjatemi, sionistët janë ata që po kërkojnë të krijojnë rendin e ri botëror, po rendi i ri botëror do krijohet pasi të shkatërrohet Amerika dhe të ngrihet Izraeli i madh, i cili është duke u krijuar dhe do të përfundojë kur brenda tij të futet dhe Meka dhe Medina, siç ka dhënë një deklaratë ish shefi i shërbimit sekret të Mossadit këto ditët e fundit, dhe po të shikosh në hartën e Izraelit të madh, që e kanë dhe ushtarët këtu, një pjesë e ushtrisë izraelite, është një formë çizme, një formë take, ku futet edhe Meka dhe Medina në Arabinë Saudite, dhe do të duhet të shkatërrohen një grup i madh shtetesh, që nga Egjipti që do t'i merret Nili, Iraku që do merret një pjesë, një pjesë do merret në Iran, Siria, Arabia Saudite, edhe ndonjë shtet, ndonjë shtet tjetër që s'po më kujtohet tash. Po. Pra ti e tha, po rikthehemi përsëri, pra ti po thu që Epsteini është agent i Izraelit. Po, është agent i Izraelit. Edhe po përgatitet diçka më e madhe. Epsteini ka qenë një njeri mësues matematike ka qenë, nuk ka qenë fare i njohur, ka punuar si mësues në një shkollë, e dëbuan. Pa diplomë. Nuk e di nëse ka patur diploma apo jo. Nuk ka qenë diploma. Po. Dhe ka vajtur, është marrë me këto letrat me vlerë, hapi një shoqëri biznesi, atje u njohit me një mafioz çifut që quhet Leslie Waxer, i cili ka qenë shumë me influencë në Shtetet e Bashkuara, ka qenë shumë i fuqishëm dhe i ka pasur, ka ndërtuar atë Trump Tower, e ka ndërtuar Leslie Waxer, i cili ia shiti, kam emisione unë ke podcasti im okult, për këtë punë, kam bërë disa podcaste unë si... Mos është më duket se s'gaboj edhe pronori i Victoria's Secretit, kështu diçka? Kush? Lexi va që Po kam mundësi, nuk jam i sigurt, ndoshta. Dhe ja ka shitur kullën Trumpit dhe ky e mori dhe e fuqizovi Jeffrey Epsteinin dhe këta tashi abuzonin dhe theshin që ne sabateanët, Sabatea Zevi ka jetuar, ka vdekur në Ulqin, ka qenë internuar nga sultani, ka qenë një nga profetët që e quajnë Jewishët, edhe Rothschildët janë sabateanë. Sabatea Zevi hodhi poshtë Torën si librin e parë të çifutëve dhe tha që Talmudi është kryesori dhe sidomos Kabala. Dhe këta futën këto ritualet satanike në grupin e tyre, ku bënin terror fëmijë të ndryshme që i rrëmbenin të gojimëve, pra të popujve jo çifutë, në ambientet ku ata jetonin në Evropën lindore, në zonën e Polonisë dhe Çekisë. Dhe një rrymë tjetër që doli nga sabateanët ishte rryma frankiste, ku të gjitha këto shoqëroheshin me pirje gjaku, me ngrënie organesh të fëmijëve që i sakrifikonin për Molokun ose për atë Baalin, perëndinë që kanë pasur popujt e Babilonisë dhe të Egjiptit të lashtë, ku këta kanë jetuar aty dhe përveç saj këta futën dhe orgjitë aty brenda. Që të bëheshin orgjitë të panjohura që ata që bënin orgji mos e njihnin njëri tjetrin, këta futën në orgji maskat dhe duke bërë orgji me maska, askush nuk e dinte me kë kishte shkuar, si femrat dhe meshkujt, vetëm dinin që ishin një grup prej 30 ose 40 familjesh që ishin frankistë dhe këta i bënin këto lloj veprimesh, këto lloj dogmash fetare, çnjerëzore, barbare, ekstrapagane që mund t'i quajmë. Dhe tashi për të futur politikanët e ndryshëm dhe shtresat e larta të popullatave dhe duke shtënë sistemin e bankingut dhe financat në dorë, këta kishin në dorë për të ndihmuar njerëzit ekonomikisht, nëpërmjet parave mund t'i ndihmonin t'i shkollonin fëmijët e tyre, mund t'u blinin vila, mund t'i fusnin nëpër partitë politike dhe t'i ndihmonin të ngjiteshin lart, dhe ky grup njerëzish që kishin këto aspirata dhe këto ambicie nga shtresat jo Jewish-e, afroheshin afër këtyre duke menduar që këta kishin vlera të veçanta superiore dhe tradita të veçanta superiore dhe hynin në këto lloj perversitetesh seksuale dhe orgjirash, ku këta filluan t'ju fusnin edhe pedofili, pra duke u futur fëmijë, femra ose meshkuj, dhe duke i filmuar për këto veprime, gjoja duke u mbushur mendjen që këto ishin veprime që të çonin afër Zotit, dhe ju jeni racë e zgjedhur, jeni fis i zgjedhur, jeni njerëz të zgjedhur dhe s'ka pse të kini mëshirë për këta njerëz të thjeshtë, të rëndomtë, pa tradita familjare, mund t'i përdhunoni, mund t'i vrisni, mund t'i bëni çfarë doni, dhe në fund këta ju merrnin dhe një lëndë që unë ja u kam thënë, që quhet adrenokrom, dhe që është mbi 1 miliard euro, ka qenë 1 miliard dollar në vitet 19-20, kur Trumpi e ndaloi, dhe filloi t'i luftonte këta që prodhonin adrenokromën dhe të bënte luftën nëpër tunele, duke goditur para se të ikte Trumpi më 19 dhe Epsteinin, dhe duke u paksuar adrenokromin, ne filluam të shikonim këta që përdornin adrenokromin, t'u nxiheshe syri shpeshherë si rezultat i shtimit të hekurit nga largimi i adrenokromit dhe duhet ta shoqëronin adrenokromin me një medikament tjetër që të pastroheshe fytyra dhe prandaj kemi parë në vitet 2019-2020 nga që u ndërpre shumë trafiku i qenieve njerëzore dhe i fëmijëve. A ekzistojnë po? A ekzistojnë tunelet, Cako? Tunelet e fëmijëve që i torturojnë? Po, si s'ekzistojnë? Ka 8 milion fëmijë humbasin çdo vit dhe shumicën e tyre nga Durrësi në Amerikë, ke në Vatikan, ke deklarata tash në fund të një femre e cila ka dalë dhe ka treguar se ça bëhet poshtë në tunelet e Vatikanit. Edhe në Vatikan ka bëhen të njëjta gjë pak a shumë që bëhen dhe në dhe në ishullin Epstein. Po si punë e ishullit Epstein, janë dhe 4-5 vende të tjera që po, shumë teoricien të konspiracionit. Shumë tash kështu në biseda private më ka rënë që kjo Bohemian Grove, që është afër San Francisco. Grove është një takim që bëjnë këta, edhe është një nga ato... Pyll privat ish. Pyll privat, ku domethënë dehen me opium, pinë lëndë narkotike, bëjnë seks kolektiv. Bëjnë rituale satanike? Po, bëjnë rituale satanike. E kishin një hot, një buf, bufin e kishin. Aty adhurojnë atë Baalin në formën e bufit, adhurojnë ose është ai dhia me po. brirë, me një fëmijë në krah. Pjesëmarrës kishin Nixoni, hmm? Pjesëmarrës kishin qenë shumë president, po, Ronald Reagan, Nixoni, nuk bëhesh dot në Shtetet e Bashkuara këto 100 vitet e fundit, president në qoftë se s'ke marrë pjesë në Bohemian Grove, në qoftë se nuk bën pjesë në disa organizata të qeverisë botërore, siç është klubi Bilderberger, siç është Council on Foreign Relations në Amerikë, siç është Chatham House në Britani, siç është RIIA, Royal Institution of International Affairs, pra një grup institucionesh që.